Ndërkohë, Skënderbeu do të firmoste një traktat aleanse me mbretërinë e Napolit. Mbreti Alfonso I Pesti Napolit sundonte një perandori të gjerë mesdhetare. Ai pretendonte edhe titullin e trashëgimtarit të fronit të Jeruzalemit. Alfonso është një ndër figurat më interesante të shekullit 15. Ai lindi në vitin 1396 dhe jetoi deri në vitin 1458. Ai nisi jetën si princ dhe mbret në Spanjë, ku mori fronet e Aragonës, Katalonjës, Valencias, Majorkës dhe në vitin 1442 pushtoi Napolin si pjesë e një skeme geniale që ai e vuri në përdorim të dy qëllimeve. Njëri ishte pozicionimi I tij si fuqia më e madhe në Itali. Por Alfonso e shite veten edhe si njëri që përveç ambicieve të tij italiane, donte të arrinte të zotronte të gjithë mesdheun. Në traktatin e firmosur në Gaeta, më 25 mars të vitit 1451, Skënderbeu e pranonte Alfonsin si senjorin e tij. Në traktatin e firmosur në Gaeta, më 25 mars të vitit 1451, Skënderbeu e pranonte Alfonsin si senjorin e tij. Mes ndereve dhe titujve të shumë që I dha Alfonsi Skënderbeut, mund përmendet dhe antarësia në një urdhër sekret fisnikësh të quajtur Shoqëria e Dragojit. Kjo ishte një shoqëri sekrete dhe nuk e dim nëse Skënderbeu ka qenë antar I saj apo jo. Prova e vetme është ëndra e Vojsavës, që në fakt është thjesht një histori. Por ne e dim që Alfonsi I Pesë ishte antar I këtij urdhri. Po ashtu dhe babai I Vlad Drakulit. Pikërisht nga kjo e mori emrin dhe Vladi nga Drakul, djali I Dragojit. Skënderbeu e shihte gjithmonë si baba Alfonsin dhe kjo ishte një tjetër mënyrë për të bërë antar I këtij urdhri. Mund të bëheshë një prej antarëve ose djali një antari tjetër të urdhrit. Në këtë mënyrë, Barleti mund të jetë duke na dhënë një informacion të tërthortë. Skënderbeu e shihte gjithmonë si baba Alfonsin dhe kjo ishte një tjetër mënyrë për të bërë antar I këtij urdhri.